Arrestimi kandidatit koalicionit Bashk fitojmë një marë, Fredi Beleri për plerje votash ka sjellë reagimin ashpër të liderëve të partive opozitare. I pari që foli pak pas mesnatë ishte Vizion Plus, kryetari i Partisë Bashkimi për të Drejtat e Njeriut, e cila ka zgjedhur Belerin si kandidat për himarën. Dule e cilësoi arrestimin sulm të pastër politik e të orkestruar sipas tij nga kryeministri Edi Rama. I drejtohem edhe një herë komunitetit ndërkombëtar të ndërhiji në mënyrë imediate që Zoti Beleri të kthehet në aktivitetin e vet, të ushtroj të drejtat e tij dhe komuniteti himariot të pushoj së qëni nën sistemin diskriminus të Zotit Rama. Në mbrojtje të kandidatit koalicionit Bashk fitojmë, Fredi Beleri, ka dalë edhe lideri i opozitës Sali Berisha, i cili akuzoi kryeministrin për hakmarrje politike. Është një hakmarrje verbër politike e Edi Ramës ndaj një kandidatit të opozitës me angazhim të një manipulatori dhe ish bashkëpunëtori të bandave që drejton sot policinë e Vlorës. Berisha ju përgjigje dhe kritikëve që prej javësh kanë vënë në dyshim mbështetjen e tij ndaj kandidaturës së Fredi Belerit. Lideri i opozitës qarroi se në asnjë rast Beleri nuk ka folur për helenizim të himarës, pasi himara është shqiptare. Fred Beleri ka kërkuar që pronat të cilat u përkasin himariotëve të jenë himariotëve. Fred Beleri nuk mund të zhbëjë as të bëjë histori. Himara është ka qenë dhe metet bastion i shqiptarizmit, por aty ka dy gjërat pamohushme. Ka një sëri fshatash që janë bilinguale dhe vetë qyteti Himars, kemi të qartë, ka qytetar me origjina të ndryshme. Edhe kryetari i Partisë Lirisë Lirmeta reagoi në mbrojtje të Fredi Beleri duke akuzuar kryeministrin Edi Rama për sulm politik ndaj opozitës.